Ajo që më jep më shumë kënaqësi dhe opozitën dhe optimizëm është përkraja që kam gjetur në qytet, për këto qëndrime të mia që nuk kanë të bëjnë me listat, po janë në mënyrë koherente për 3 vite. Edhe ky debati sotëm që bëhet është që unë nuk kam respektuar vetëm vetveten, po kam respektuar integritetin e zgjedhësve dhe qytetarëve të Durrësit, që nuk pranova të kërcej një valle për të bërë pjesë e këtyre listave, po pranova të qëndroj në parimet e mia se si opozita duhet vinë në pushtet. Mos ka ardhur koha që të freskohet leadershipi i PD-s dhe a është dikush i cili konkuron Sali Berishën brenda Partisë Demokratike? Ky është problemi kryesor, që ne po futim në zgjedhje me një leadership që i ka kaluar koha. Pra, zoti Berisha nuk e ka betejën me kohën, thjesht që i ka kaluar koha dhe kuptohet që kjo sjell problemet e veta. Ndërkohë, sot kryetari i Partisë Socialiste, zoti Edi Rama, mbasi ka hedhur akuza për përzgjedhjet e zotit Berisha, duke përmendur terma të tilla si gjell e vjetër apo kënet, tribun VIP dhe teoria e kalit të ngordhur, ka folur edhe për të tillët. Ju vetë si gjykoni zgjedhjet e Ramës në kampin e të majtëve, në kampin roz? Objektivisht, Tirana shquhet për përdorime epitetesh dhe metaforash. Gjella më e vjetër që i ka mbetur në fytyrë të shqiptarëve dhe për përthypin me shumë zor është ajo që përgatitet nga kuzhina e Edi Ramës. Mua më vjen shumë keq se i kishin të gjitha mundësitë që në këto zgjedhje mos të futeshim si e keqja më e vogël, pra opozita mos të konceptohej si e keqja më e vogël, po të konceptohej si një e mirë që duhet silte ndryshimin për çdo familje të Shqipërisë nga veriu në jug, të vjen keq që po futemi në këtë konceptim. Po të shikosh tek lista e zotit Rama, për të qenë sinqertë, ai ka ecur më mirë me kriteret dhe me parimet që minimizojnë pakënaqësitë, sepse ka vendosur kush është deputet me më shumë se një mandat, nuk bëhet më. Dhe këtë pothuajse e ka respektuar për të gjithë grupin e deputetëve. Por ama, ajo që nuk më duket normale për mënyrën se si i shohun që duhen bërë gjërat në Shqipëri, është që edhe të rinjtë e shumt që ka futur në listat e tij, nuk duhet ta shohin në pjesëmarrjen politikë si dhuratë. Duhet bëjnë betejat e tyre, sepse kjo nuk është e mirë dhe për vetë ardhmen dhe çurinë e tyre në jetë. Pra shoh shumë të rinj që nuk kanë kur fare identiteti, që po i jepet vendi në kuvend si dhuratë, dhe këtë nuk e shoh dot mirë për ata vetë, por edhe për mënyrën se si duhet i bëjnë gjërat në Shqipëri. Ndërkohë ai ka zgjedhur që të ketë më shumë gra edhe të rinj, siç thatë ju në listat e mbyllura. Në kampin tuaj, për në kampin e të djathtëve, ne mbase jo pak e qartje pam që Rita Tabaku, megjithëse ishte ndër të para tek primaret, u la që të garoj në listë të hapur. A do ishte një humbi për parlamentin nëse Rita Tabaku nuk do të ulej në ulset e tij mandatin e ardhshëm? Unë do të thoya që Sonja Tabaku ka qenë një deputete që i ka bërë dhe i bën nder jo vetëm Partisë Demokratike, por shumë gjërë se kaq, dhe këtu fillon dhe mbaron i gjithë problemi. Ti nuk mund të thuash që në një qarkë mua më pëlqejnë primaret dhe do i zbatoj, dhe një qarkë tjetër që kërkon të shmangësh me listë e mbyllur zonjën Tabaku, sepse ju afrua jo në kohën e dur dhe kur donte kryetari grupimit të tij, të thuash që do e lënë primare për t'i dhënë një ushtrim më tepër politike që të marrë vendin në parlament. Lojra që lutem unin e veris. Unë i falenderoj shumë zoti Xhaferaj që pranua të ishit me ne në këtë intervistë dhe ju uroj punë të mbarë dhe suksese në karrierën tuaj politike. Mirupafshim. Unë ju falenderoj.